E unë si grue begot, a duna me pas ne hyz me qarkë në shpe? Edhe kum nis ka pak mu lodhe, pun me dorë vëllas përmi me prejk. Mora vëlla ti me mujtë monësh edhe fort. Se s'ku morën që ka do grue të shnu është që dera mës me dzonë këtu. Një beg që e ka që mreti këtu në katun ton, a nuk e shtëmi. Në kuna jeti a, që ka punana? Ona, ma miri kërkunja e që. Qysh i kërkunja? Ku ka pa bove pa nun? Po, pe lup ke edhe një hyz me qare. Pa bab të pashtë që në këqyre. Edhe pe di mirë pëse po në këqyre. Ani në zonë, se këtu i maru pare, e s'po ki vakte as mu përgjesh. E mërë po bëhem, kur një herë, s'fure ta mënë si përëndë. A njeve bërë një sanë për qëtë bigin e ri që në kam pru këtu Jakob. Po thujnë që o fërë të rapëtë. Po urem zë, edhe unë e një vaqë ashtu. Po thujnë që o shumë i shtirë dhe i rapë. Po besa, unë i vaqë diçka të për to. Unë e thira begon, në vend begot dole ti. Aja kënë zonë vene në qobo. Same, ta shtetutje, kish kujdese që është po fulë me mu. Se, jo vesh ti, po kitë katunë në pashtë të qaj. Pesuotit, se cila shmi, ka një dasht pjekun këto në e bini mu e valditit. E kam izën, ta shtja thëm një dy fjallë bobës tem. Ti jetë alë zëvenë si jemë, që ka dush më shme bu me ta? Hemër boba jam, atë kujtuhet ty, se herëm ke thonë, i e njëri mas papunturi. Mund është me konë edhe zëvenë si bekut, po mund është më bo edhe bek krejtë, po për ta e besën që kur njëri s'ke i më bo.